Partia Demokratike refuzoi të zinte vëndin e saj në kuvënd edhe në sesionin e ri parlamentar në argumentin se majoransa po refuzon respektimin e kushtetutës. Por duken se të dyja partit e mëdha, si Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, po shkelin kushtetutën e partis, statutin. Praktika së shkeljes së ligjeve të partisë si është bashkuar edhe reformatori i ri në PD, Lulzim Basha. Kongresi i Partisë Demokratike do të jetë në datën 27-28 shtator. Është një datë e cila do të konfirmohet zyrtarisht pas konsultimeve që kam patur me disa nga bashkëpunëtorët e mi, do të konfirmohet zyrtarisht përmes një udhëzimi tim gjatë kësaj. Pra bën shtatorë të Kongresit të Partisë Demokratike. Po. Statuti i demokratëve detyron njoftimin një muaj para të datës kur do të mblidhet kuvendi kombëtar i partisë. Është neni 34.6 që përcakton. Kuvendi kombëtar zgjidhet si rregull çdo 4 vjet. Vendimin për mbledhjen e kuvendit kombëtar e merr Këshilli Kombëtar ose Kryesia Qendrore me propozim të kryetarit të Partisë Demokratike. Kuvendi mund të mblidhet edhe kur e kërkon 1/4 e anëtarëve të Partisë Demokratike të Shqipërisë ose 1/4 e anëtarëve të kuvendit kombëtar. Data e zhvillimit të kuvendit dhe rendi i ditës njoftohen të paktën një muaj përpara ditës së parë të kuvendit. Por deri më tani opinioni publik nuk është informuar për ndonjë mbledhje të Këshillit Drejtues të partisë, edhe pse kanë kaluar 9 ditë nga shtatori. Mos respektimi i statuteve partiake është një praktikë e vjetër dhe po ndodhet edhe me Partinë Socialiste, ku Rama, tashmë kryeministër, nuk po bën zgjedhje për kryetarin e partisë, edhe pse i ka mbaruar mandati. Argumenti është se dol fitues në zgjedhje. As në New Labour dhe në asnjë parti tjetër, kur partia fiton zgjedhjet, nuk hyn në zgjedhje të brëndshme për liderin e partisë që edhe në statutin tonë është dhe kryeministër. Duket se së paku për mos respektimin e statutit të partisë, Rama dhe Basha janë në një mendje.